Vendi ku po shkoj miq dhe ju propozoj të jemi së bashku është fshati Vilbashtov. Një fshat me më shumë se 100 familje, vetëm pak kilometra larg qytetit Kavajës. Dhurat për vendasit e Vilbashtovës është kjo kështjell e bukur, Pearl. Kështjella e vetme fushore në Shqipëri, ndërtuar nga venecianët në shekut 6-7 pas Krishtit. I jam afruar lumit shkumbin që rrjet këtu për miliona vjetësh dhe që aktualisht shfrytëzohet nga rreth 15 peshkatar, të cilët gjojnë peshme rrjeta krejtë veçanta që quhen bilancier. Investimi për të blerë një bilancier kap shifra 2000 euro, plus dhoma e vogël e një motori me karburant që ul dhe ngre në lum bilancierin. E quajnë Fatmir Gjoni, është 49 vjeç dhe ka mbi 2 vjet që punon si peshkatar ndan ujreve të lumit. Ai peshkon vetëm natën, sepse ditën prej kohësh në lum nuk ka peshk, nuk i ka buzëqeshur fati në jetë. Jeton në fshatin Vil vetëm me prindrit. Fëmijët i ka larg në migrim në Greqi me nënën e tyre dhe sipas rrëfimeve të tij, ai shpesh ka fjetur poshtë urave në qytetet të ndryshme të Greqisë. Për shkak të thyrjes së afateve të qëndrimit në vendet e Bashkimit Evropian, është ndëshkuar me 3 vjet ekspuls ose dërbim dhe i duhet ende një vit që të rifitojë lirinë e lëvizjes së lirë dhe të shkojë tek fëmijët. Historia e jetës së Fatmirit është shumë interesante, i varfër, shumë i varfër, por edhe me shumë dinjitet dhe karakter të fortë. Ju përshëndes miq. Veriuk sot ka vendosur që ndërroj këtu për disa orë pranë lumit Shkumbin. Një lum i vjetër sa vetë toka, i lashtë, që vjen që nga Mare dhe Librazhdit për të kaluar këtu ndanë kështjellës së bukur të Bashtovës me dalje në detin Adriatik. Si që kanë i pamja shumë e bukur. Jam balë për balë me një rrjet peshkimi që quhet bilancier. Dhe që është në nëzotërimin e Zotit Fatmir Gjoni, një peshkatar jo shumë i vjetër në mosh, por që ka një histori jetë shumë interesante. Keni ndjekur disa sekuenca kur ai qëndron dhe pranë makineris, e cila vënë lëvizje bilancierin pra, bilancier i cili sjell edhe peshkun. Ju lutem më ndiqni, sepse i sigur të jam që do t'ju pëlqejë kjo reportaj dhe takimi im me Fatmirin. O, mikë mirë se erdhe. Hajde, mirë mëngjes, përshëndetje. Gjeta mirë, përshëndetje dhe juve. Qysh jeni? Faleminderit shumë. Si e çoni, si e gandoni. Nga shtia, vet. Unë jam Adim Pipa, gazetar, televizioni. Unë Fatmir Gjoni nga Vilbashtova. Fatmir Gjoni nga Vilbashtova. Po. Sa mirë, sepse jam nisur sot nga Tirana për takuar një peshkatar që punon me bilancier. Unë jam. Fatmir Gjoni, po. Po, di gjithashtu se janë 15. 30, jo 15. 30. Në këtë breg lumi pra ka 30 bilancier. Po. Juve vetë sa keni? Unë njëka. Sa bilancier? Vetëm një keni. Këte kam. Atëre, unë do doja që për miqtë emisioni Veri Jug, po? Televizioni në Report TV, po? Të bëjmë historinë të uaj, Fatmir. Që historinë? Këtu ka morë fund, t'i kujto i kile, 2 kile pesh kapin për të ushqyre. 1 kg, 2 kg pesh në 2 kg, natë. Në natë? Po. A, po thoni natë, sepse këtu vjen natën e ullë. Natën juaj. Bilancierin, po? Natën juaj. Po. Në qori e këtu? Vin orën para djeli, e rritë dhe mëgjes, nga ora 5-6, ikë. 2 kile, 3 kile peshk, që du të qëjë fresën, i qëjë spile. Ke lokalet, pinej kafe. Bravo. Edhe këthejmë, shofë
ne hek një çabë, ta hudh 2-3 herë dhe ik. Po nuk ka. I bie pra që ti punon natën. Natën. Është e vështirë. Edi, më mi shkoja këtu, ç'të bësh? Është e vështirë. E po kjo jetë. E me grant kam nejtë shumë në Greqi. E kështë ditur Greqi? Po, gjithë. Dhe ke bërë punë të ndryshme, besoj atje? Si betonë, ke ullit, ke rushi, ke gjitha. Po, peshkimin? E ke hasën dhe njërë atje? Po, shkova, nuk kishe leverdi. Se dhe rria ditë natë, nuk dilje, dilje her njavët. Kur dilë të peshkaregjë. Dhe rria ditë natë të mërëna. I meshin me arka, në akull, ke parasysh, edhe dilshin. Ditë natë, javë, ndetë, ka nevojë robe për t'u lajë, për t'u shtë. Ndoshta kjo ndodhte në verë, ndodhte në dimë. Ose na panë shqiptarë që t'na shfryzojnë. Se shqiptarë nuk ka më, themun, më qiu si shqiptarë në botë, nuk ka. Lenë që thonë dhe ne pra, ndonë. Pra, jemi racës gjuar realisht? Jemi racës gjuar, pa jemi edhe punëtorë. Edhe punëtorë. Edhe nuk t'hajmë besë. Bravo. Shqiptarë nuk t'hajmë besë. Atëherë, 20 vjet gati imigracion. 25 vjet në Greqi. Po. Keni shëtitur në vende tjera? Kam qenë në Francë, kam qenë në Itali. Po kështu për qejf, jo për punë. A keni shkuar si turist? Ço turisti kishë lekur, po morën ato bërëse këtë di. Okej. Okay. Pra keni edhe njerëz nga familja jashtë po. Vil Bashkovës. Po. Ç'është për imigracion atëherë, se folet me pak dhimbje natyrisht. Ashtu më erdhi disa fkata. Më kapën për disa letra. I gjetë till. Së sështë një gjë, jo? Flasë në të kuptim, a është emigracioni një eksperiencë për ju, i dashë për të një? Emigracioni mu nuk pëlqenë të vend të huj. Kush është tamon të rinë në vend vetë për mua? Se i e i shfrizumën. Më thua se 30 vjetë dhe. Nuk ka barazi? Ke paraja, ka. Se është rroga më, është çmimet një më lirë. Ke përsyrë do të them drejtë. Ati punon dhe merr më shumë se sa këtu. Po. Kjo është e vërteta. Po. Edhe me 5 euro në ditë. E pakta. 50 euro në ditë. 50 euro në ditë di morrësh. Si ke rrushi, si ke ullini, si ke betoni, ç'e duash ti. Vetëm po s'desh me punuar. Pra është një eksperiencë punën në fund fundit. Ka punë. Për mbijetes. Po. Për mbijetes. Po. Është sakt. Keni jetuar në kusht të komode ti apo keni vuajtur në emigracion? Edhe kam vuajtur, edhe kam jetuar. Të dyja. Kur them kohë të fundit kam vuajtur shumë. Edhe rria rrugëve. Edhe kam fletë ke ura. Kam fletë 10 ditë ke ura me plasmat, më kanë ndihmuar. Në cilin qytet? Në Kallamat. Kallamat Greqisë. E kam parasysh. Më kanë ndihmuar ca nga Lushnja, nga Fier Shegani. Më kanë marr, më kanë çuar në shtëpi. Okej. Okay. Ja pra që ekziston përsëri dashuria midis shqiptarëve. Gjaku. Po ti ishe këtu, Shqipëri nuk do të mbledh një rrugës. Po. U është vjen një rrugës. Por i them të gjithë çunëve të ri, të kenë kujdes. Se unë hëngrat. Dakor, le të kenë kujdes, po edhe le të dalin sepse dalin. Po le dalin, po them që mos dalin. Dalin për të mirë. Të dalin. Po. Të shkojnë të punojnë. Po, bravo. Po mos kenë atë fatin që pata unë. Fat. Mos të them tjetrën. Okej. Okay. Ke parasysh? Dakor. S'u pata i fat keq. Kur u kthyet pasaj nga emigrimi? Sa kohë ka? 2 vjet. 2 vjet që jeni kthyer. E. Dhe vendoset pasaj të merresh me peshqit. Tema ka po Borozeri. Jo ka si vllaj. Ku qëndron vllaj? Ku është? E këtu ka bakti. Ka dele, ka gjëra. Është një stan. E qartë. E çoj dhon po desh. Merrem me blegtëri për vllaj. Po. Dhe mendoj që ti të punsohesh duke ardhur këtu për të qenë. Te kam Borozerin këtu. Atëherë tani ku shkojmë? Këtu ke një shoku im. Ka dhe bilançer se ju. Po, është i bilançer. Përsëri këtu Buzlumit. Po, Buzlumit. Mbas pemve, po. Mi po që nga vend shumë i bukur tu, shof të mbilla. Shumë bukur, kjo është pyll. Sheg, po. Ai drur tjerë frutor. E ka postruar vet. Të territor këtu. Po. Jo se e ka me fjalë. Qo se shteti ja merri e mori. Po, ke parasysh e ka postruar për qefi, se vin shok, miq si puna juaj. Ka bërë pra gati një pyll të vogël tu, ha? Po. Kamera mund ta ndjekë, ju lutem. Këto janë pyllin e vogël, po. Po, këto janë pyje. E ai ma për qef. Bravo. Vjen me fëmijët e vet, me tekët e vet. Vjen pje një kafe, gjuan një sop herë aty, na e kile peshk, i pjeket aty në zgarët. Bravo. Pim në gotra ki. Jetë e një familje peshkatari. Po. Bravo, po. Me pëlqen.
Fatmiri dëshiron të më çojë tek bilancieri shoku të tij të ngushtë Arianit, që nuk është sot në lum. Atje, thot ai, shoku i tij ka bërë mrekullira me një sipërfaqe toke jo shumë të madhe buzlumit, një pyll i vogël, kënd lorash për fëmijë, një rulot për fjetje, zgarr për pjekjen e peshkut e tjerë. Samir e ka kompozuar, sa bukur. Po, po. I ka bërë gati dhe drut aty, drut për... Ka dhe sobë mërëna. Për tani në dimër, po. Ka dhe sobë mërëna. Po të afrohemi i lutën kamera. Por. Sepse është gjë shumë interesante, vërtet, që një qytetar nga Gosa, thot ju? Nga Gosa. Nga Gosa, po. Ka ndërtuar këtu një mini hostel të vogël. Po. Pra një rulot të cilë mund të përdori edhe në sinë dimër, sepse i ka bërë gati dhe drut. Ja të kjanë. Dhe Fatmiri thot që ka dhe sobë brënda. Po. Shumë interesante, shumë interesante. Urdhoni. Fatmir, një vend i mrekullueshëm, shumë i bukur vërtet. Naqë. Ja çfarë bën njerëz që kanë ide, që kanë vizione dhe që mund ta shpenzojnë natyrën gjithmonë në të mirë të shëndetit të tyre. Ai është një tip, nuk është si puna ime që ai ka punën e vet, merr dhe me ullëj, merr dhe me gjëra të tjera. Ai e ka për qejf, vjen me gruan e vet, me prindet e vet, me kalamajt e vet. Bën një zgar aty. Ke parasysh, e ngrija 10 herë, 2 herë, bën një 5-6 karabac, dhe i themi ne kur s'ka, së s'ka. Edhe i iket, po është shumë djali një. Ja, të kështë edhe bilancieri po, i Arianit, dhe po, i shoku të uaj. A mund të fokusojmë do t'i dashë kolegë? Pse jo. Atere, Fatmir, më tha që këtu jeni në teritoret, e zonës peshkimit, po edhe të arktimit, familjes së miku tuaj, çoku tuaj. Tu pranesh është edhe një si tip kafazi, po quaj kështu. Ajo është kafaz jo për papagaj dhe për zogj. Ajo është për peshqit që i marrin të freskët. Pra mbasi i nxirrni nga bilancieri? Po, po. Edhe i fusim këtu dhe marrin këtu. Ja, që mos ngordhin. Është qartë. Që t'ia çojmë tjetër të freskët. Duke folur këtu për peshqit, a mund të di, a mund të mësoj? Çfarë lloj peshësh rriten në Shkombin? Këtu ka hyn barbuni, po i vogël, jo i madh. Lavra kena kap, 5-6 kilsha, të mëdhej. Po, të mëdhej. Po, po, po. Gafarët blu. Edhe gafarë blu, po që realisht e shkatërrojnë peshkun, a? E han peshkun. Po pra. Qefull, ka gushtak, ka cundër, ka vesh verdh, si i thon gjuhët e peshqve. Po, po. Kemë zy. Jenë 550 gjuhë peshqish. 550 lloje peshqish? Po, po, po. Vetëm qefli jenë 10 qedilë, si më ka thonë edhe të tjiret. Ku shkoj ke shpionë, më thonë dhe plaku ime, kjo është sundër, kjo është veshverdh, kjo gushtak, kjo është... E... Për mua si gazetar, këtë janë emra që për herë të parë të gjithë realishtën. Dhe natyrisht vjen mirë. Më vjen mirë i dashë fatë mirë, sepse... Po. Ju jeni këtu, ju jetoni këtu, ju punoni këtu si peshkatar tashmë. Po, po. Dhe kur ti e njeh shumë i zonën, kam përshtypjen që edhe puna do të ecë mirë. Apo jo? Jo mirë. Jo mirë tani për tani, ha. Në çkuptim jo mirë. Ke parasysh të dalë pak të rri. Të ngjeli në lek. Po çfarë ngjel? Çfarë benzina është ngrejt, nafta është ngrejtur. Ishte benzina shkoi me 4000 lekë. Kile... Ju e përdorni benzinën për motorë që ulin dhe ngrejnë bilancierin. Po. Edhe ikën biçikletë, se po t'ishtë dhe motorë, se makinë, është dhe bia farë mërë. Po mirë, si mas ligjit, peshkatarët në det e përfitojnë këtë, peshkatarët e anijeve. Kam gjyte dhe në det. Kam gjyte dhe në det, nuk ka asë mal deti. Bile sot ishën spile, me vrafti më e zotë, kishën bo vetëm 2 kg gjuza, dë vogla. Flasë për subvencionin nga në shteti për karburantin. Mos duhet edhe juve të aplikoni që të përfitoni edhe ju karburantin? Për qarë sve? Sepse merë Ai më thot nesër pas nesër ti e heq fare thot. Është ndryshe ti. Ku vjen licencë, ato peshkareçë të mëdha, janë me rregulla. E qartë. Ju në fundit jeni amatorë si peshkatarë. Ama po çfarë kapim ne këtu u bë? Po. Çfarë 2 kg, 3 kg çfarë thash? E qartë. 3 kg peshkë. E çfarë bësh ti me atë? Tani ju lutem më shoni një koreshti. Po. Fatmir. Urdhoni. Mbas bilancierit, në po. Gjithë të gjatësinë të lumit, po. Është një pyll shumë i bukur. Shumë e bukur. Ku ti takon ai pyll? Matan, janë viça lop të egër. Brenda në pyll po. Ka viça dhe lop të egër. Po, po. Wow. Janë brenda territorit të janë me roje me dije. Të fshatit tuaj? Jo, jo, nuk janë të fshatit tonë. Po të kujt janë? Nga zona Divjakës.
Deri këtu pra vim në kufijtë e Divjakës. Po, këtu e kufijtë e Divjakës. Realisht pa të mirë, unë kam dëgjuar vërtet që për para viteve 90 ka pasur vërtet kuaj të egrë, lopë të egrë, vizat të egrë. Këtu kanë qenë. Kanë qenë në këtë zonë këtu. Po, po. A duke në njëherë para jush dalin po, ne dalim e tërëmi frikën? Se ke prasysh të theme dhe këte, mund të humin e diçka, mund të pritët i pem, kush je? Që e zoti Fatmir ose që e kuptoj. Që e filoni. E kuptoj. Nuk dalim dot tani. Ose gjithsesi ai është park kombëtar, parku i kombëtar i Divjak Karavasas. Është Karavasas. I Karavasas, bravo. Aty ka qenë lumi i vjetër. Ma vërkat Divjakën kanë për shtypën, po. Ja, ka qenë lumi i vjetër që dilte ku era strati i lumit vjetër. Strati i lumit vjetër ajo aty ka qenë. Ditë me diell sot miq, ditë vjeshtë shumë e bukur realisht. Nuk është ftohtë, po edhe shumë nxehtë nuk është sigurisht. Dhe qëlloj që dita sot më të jetë një ditë jo e mirë për mikun tim, për peshkatarin, për Fatmirin, sepse e ka ulur dhe ngritur disa herë bilancerin dhe asnjë kokrë peshk. Ai më tregoi në fillim kur u takuam se ka punuar natën. Ka punuar natën dhe aq pak peshk sa zuri, e ka dërguar në spile. E ka shitur atje për mbi tetë sigurisht. Nuk më themi kur pra që një peshkatar mund bëj pasuri vetëm me bilancier. Gjithsesi, unë duhet të hy sërish të kujtimet e Fatmirit, nëse ka lidhje apo jo, zanati peshkimit edhe me babajnë e ti, ose me të afërmit e ti. Kështu? Babajnë ka që peshkatar. Edhe e peshkatar. Po, nga e kemi në dha. Po nuk është zanati mirë. Për mua e... Okej. Okay. Sepse, një natë e kap, një natë s'kap. Një natë kap 2 kg, një natë kap 10 kg. E s'kap fare. Ke parasysh? Si kujton babain atëherë kur zgjohej? Unë babain tim më atëherë më e mend, ku ka qenë lumi i vjetër, se ka qenë lumi i vjetër këna. Shtrati i lumit vjetër po. Po, shkonte për 2-3 orë binte i thes peshk. Një thes me peshk. Po. Po s'kishte më atëherë as helmaz gjajnë. Natën dilë dhe i për gjotinë e peshkut. Natën, ka pas dalë dhe plagu. Edhe baba natën dilë. Më ka loza natën. E ndiqin në një herë, shkoj edhe të nga herë me të? Kam që i vogë 12 vjeç që shkoja. Nuk i mirë të trasje zvarë, nuk i ngërë e dorë. Bravo. Për peshë të mëdhej fare, ishë nga kaqë. Gjoti e mirë, e mbarë. Shumë e bukur. Edhe peshku pastër. Dhe kështu që arrinte që babaj dhe më thënë, atë peshk siguronte jetesën e familjes. Ka rrit kalamajt. Ka rrit kalamajt. Po, punonte edhe roje, ka që i roje ke viçët. Natë. Në sallat e viçave. Po, se ka pas viçë në kohën verit. Kohën e monizmit, po? Monizmit, po. Peshkatar i vjetër, babaj? Shumë. Dhe ja që jeta e sotë që edhe ti të bëhesh peshkatar, Fatmir? E, po, që është thonë? Dhe hecë që... Pa tjetër. Dhe shkoj në gjak. Dhe shkoj në gjak, kur thua. Exakt. Vesë se tani është më i varfër lumi. Shumë. Jashtë nëse. Jashtë mase se vjen ato peshkarexhat i kanë aty ngryk na ditë aty juaj. I vin peshkarexhat me trata të mëdha. Tani ju lutem, a mund t'ju pyes diçka edhe në lidhje me aktualitetin, po them kështu. Po, pse jo? Mirë. Urdhoni. E nisim nga pyetja. Cilët janë miqtë tu më të mirë, Fatmir? Miqtë e mi. Po. Ta dish ti. Nga gjithë jeta e jetës. Jam 50 vjeç. Vetëm nona e babë, e motër, e vla. Asë një tjetër. Nuk ka asë shok, asë grua, asë një. Po desh me shpirt, me zemër, ta themun. Edhe po tjejmë i bukurit, vitë të flasim mua. Së më një kam përvu gjithë. Pra ndë edhe ju pyte pra, cilët janë miqtë? Nona, baba, motër, vla, asë një tjetër. Haroje. Ju jeni në një vend shumë bukur të Fatmir. Një vend që lagët nga lumi, shkumbin, nga një ranë kemi pyllin e Divjakës, po, shumë vene të bukur dhe ndër. Po, kemi edhe pyllin e miku tuaj, Arianit. Jenë shumë vene të bukura edhe nuk kemi quna të keqë këtu. Po, si jo, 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 jo. Qmendim ke për ata që drejtojnë Vilë Bashtovën edhe gjithë zonën tuaj, drejtuasit. Duke filluar nga kryetari i bashkisë, nga prefekti, nga deputeti, nga ministri, deputeti, i mjedisit apo i turizmit. Po, nga deputeti doja una. Po, vetëm i gjë, edhe ta njoj kush det, vetëm të këthejnë lumin se për në merë tokët gjitha lumi.
ta kthejnë, ta binë në rrugë të vetë. Asgjë tjetër. Pra, shtrati i lumit ndryshon herën pas here. Po. Dhe merr tokat? I merr tokat e fshatit tuaj. Po, po, i merr. Domethënë ju kërkoni ndërhyrje nga ana e deputetit dhe ministrisë bujqësisë, ndoshta? Po. Edhe ministri e bujqësisë, ha? Ministri e bujqësisë, dietë mëbet. Atë duam. Realisht vin këtu ata? Ato kanë ardhur, kanë ardhur 2-3 herë. Kanë marrë fotografie, gjëra. Jo do vim këtë javë, jo do vim këtë javë. S'keta pa anime. Ai lumi po han akoma, po del ke asfalti. Po, dashë kur tikim, ku ndaluam, ta tregojë vendin. A ka mundësi zhvillimi turizmit këtu në Vilbashkë? Shumë turista. Ka shumë edhe të shi, po të shkosh ke lokalet, ka turista. Gjermon, anglez, francez, që dushti italian, shumë. Sidomos në verë. Ke qef të vish, edhe kemi shumë plazh bukur. Të pyes konfidencë, keni qenë emigrant, e mësuat gjuhën e huaj? Po, shumë. Greqishtën e di, edhe të lexoj edhe shkruaj. Dhe më thënë, nëse ti afrohet një grup turistësh nga Greqia... Po, kam folur. A mund shkosh bashkë me ta? Shkoj, edhe kam vajtur, kam i ke shoqëruar? I kam shoqëruar, edhe kam hëngër në pirë. Bravo. Kom e staj, italionqe edhe me italion, ato. Po, shumë kam nejtë në Greqi. Në qartë. Ke shoqëruar pra edhe grup turistësh grek? Po, po. Edhe italian. Edhe italian, sigurisht. Edhe mund vini në verë. O, edhe tashi po doni, urdoni, i kene t'i pikë kafe. Ka përsëri turist ka, në Spile. Edhe Spile. Jo, edhe këtu kene, edhe kene, jo Spile këtu, në Vilbashtov. Vilbashtov. Po, po. Vin turist, po. Kalojnë autobus. Po është vini thjesht, është vini urt. Nuk kemi çuna të keq shoqëri zotit. Jo, jo. S'kemi budalliqe. Okej, me këtë rast do t'ju pyes. Po. Si vlerësoni shqiptarët? Unë shqiptar kam qenë dhe shqiptarët vetes. Sa du shqiptarin tem në dunjë tjetër. E mendon Shqipërinë të zbrazur nga njerëzit, apo mendon që një ditë ata do të kthehen? S'ma me mendje. Nuk kam me mendje se është vend fukarallik. Unë shkova sot, po të themi një shpirt, ishin të vjerullit, kërkonte punëtor, nuk ka punëtor me vjerullit. Okej. Okay. Do kënë shkuar të i fqinjet, në Itali ose në Greqi? Kanik, kanik qënët. Ti lugrit nuk ka, ka njerë vetëm plejt. Po kështu, si i vlerëson, them, shqiptarët, si njerës? Unë shqiptarët... Si i vlerëson, si njerës? Unë i vlerësoj, si shqiptari, nuk ka. Ju se jem shqiptarë vetë, se unë shqiptarët jem edhe vdes. Për shqiptarin tim, unë se hedhë poshtë. Ku do kështë shkoj? E qikon të afer të pranim në Shqipëris në Bashkimin Evropian? Nuk e presë. Zotë i gim, nuk e presë dhëtë. Se shof. Nuk po shof jo. Nes. Nimoj sa fukarej, i bori sa shpije, ke tërmetët, ke gjojnë, mire bori, bravo qoftë. Nuk shof që... Po, ka ishte tërmeti, ishte pandemija gjithashtu, po, mësarë? Po, pandemija, po, që krizë për çdo botën e Evropën, ke prasysh. Po, sigurisht. Në regullu, jo vetëm për neve, për shqiptarët. Po, shof që venet e tjera të japi nim, më kupton, qofse ti ke toka, ajta e, djepi të merë vetë, të të hajdi këtu thot. Sa toka këti, mere këte zitorin, e në laje vash e vash, nuk po themi për makinë, për qef. E qartë. Në regullë, mere zitor për të punu, e Greqia kësho ka. Të përsh rushi, demi, pagu shteti. E pagu në shteti? Po, po. Ra breshën e ose u qash alkini, ku i dihet ra demi, do thua shteti të paguaj. Po mirë, të gjo, thua që jemi shteti varfër në realisht. Shumë, për mua po. Dhe prandaj ndoshta nuk kanë dhe fuqi të subvencionojnë. Jo, t'i japin ndihmë. Kur që më shteti varfër si Rumania, Bullgaria, unë them nuk ka pas. Tash me Rumaninë e Bullgarinë nuk flitet. Po shkojnë shqiptarët po punojnë në Bullgari e Rumani. Nuk po ke pani rumun në Bullgari ti di këtu. E ke Gjermani, në Francë, në Angli. Ne kemi lëmë kështu. Gjithsesi, fenomeni lëvizjes lirë të njerëzve është një fenomen që fillon nga Anglia, dhe vëndën nërdike, po, pra ta në Gjemani, në Zvicër, po, në Itali, që levizin nga një shtetë setin tjetër, shkojnë dhe në Amerikë, po, për njëtë më të mirë. Amerikanët vinë në Evropë, sepse... Vinë për qef. Ka shtete që i ka më të ulta taksës së Amerika. E, sakë. Shqiptarët realisht dalin për jetë më të mirë, edhe në Itali, edhe në Greqi, edhe në Gjemani. Jetë që po shqiptarës e banin. Të kuptim, të kuptim. Për gjithë arsye, do shkoj ke punë, do bëj punën vetë, do shkoj bëj banjo, do dalim me gruan në vet, ose do shkoj ke tavernë, pi kafe, do shpi gotë vend, i prap nesër punë. Jan punëtor shqiptar. Po.
për mua po, ku dhe këm qenë? Edhe duhet me kalle kanë gjithë me gjek. Nuk po flasim për ato budalliqe tjere. Pra njerë që sakrifikojnë. Po, unë po të kishe po atë punë, nuk dhe ishe këtu. Flisim me dyve, dhe ishe vend tjetër. E qartë. Dhe kishe dhe vila, dhe kishe dhe makine bend sa gjojnë. Po se bërë atë punë? Atëherë, pyetja e fundit. Full. Mendon që ky fshat? Ky fshat o fshat o turistik për mua. Fshat turistik. Me kalla, po, po. Me xhade, me pisha, i kemi të gjitha. Rerën që kemi nëse ka një. Edhe kështjellë bashkëtove si aty? Kështjellë, po. E saktë. Dhe me gjermanë vin, me anglezë vin. Këtu e ke gjithë. Po deshe, hajde shkoj. Aty e ke. Hajde pim një kafë. Atëherë uroj më të mirën të dashur Fatmir. Edhe unë i dashur. Për ty si peshkatar që sakrifikon, që vjen këtu çdo natë në Buzlumit. Ul edhe ngre bilancierin për të kapur disa peshq për të mbijetuar, për sa kuptoj, për të ushqyer, bravo. Po s'me, sepse kanë përshtypjen që i pasur nuk bëhesh dot me një bilancier. Jo, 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 jo. Nuk bëhesh. Jo, nuk bëhesh. Më të mirë nuroj për ty. Edhe edhe shumë falënderim për respektin, edhe juve. Një respektueshëm. Faleminderit. Po nuk i them dot plakës time unë i pension që merra 105.000 lekë, i them 10.000 lekë shmor cigare, o turp. Jo, sigurisht. Do të rish tu? Natyrisht po, duhet punosh. Vetëm puna e nxjerr njeriu nga telasha. Dhe më. Okej, okay, faleminderit mik. Edhe unë faleminderit miku im. Ky miq ishte reportazhi sotëm. Njerëzit e thjeshtë në përgjithësi kanë zemër të bardhë dhe Fatmiri, megjithëse shumë i varfër, është shembulli i atij njeriu që e mban jetën me shumë sakrifica dhe me punë përgjatë gjithë natës përmes peshkimit me bilancier në lumin Shkumbin. Ndahemi këtu miq, takimi radhës të dielën e ardhshme. Gjithë të mirë dhe kudo qofshi.